Që një muaj punoj në katin e njëjtë të ndërtesës, pavarësisht afërsisë me zyre me dy zëvendësat e tij, Albin Kurtit i erdhën darazë në takim urues për pozitën e re, ambasadori amerikan Philip Kosnet, shefi i BE-s në Kosovë Thomas Sonjog, ambasadori zvicran Thomas Colli e ai italian Nicola Orlando. Që të gjithë këta përfaqësues diplomatik në Kosovë u takuan më pas veç e veç edhe me zëvendës kryeministrat Besnik Bislimi dhe Emilia Recepi. Veç me këta ndërkombëtar, gjatë 30 ditëve të para të punës, treshja udhëhecës ekzekutive pati edhe mysafirë të tjerë, po ashtu në takime ndarës. Amerikani Kosnet është diplomati që veç me kryeministrin dhe zëvendësat e tij, i vizitoi edhe 15 ministrat e qeverisë Kurti. Gati se të gjithë i takoi edhe shefi i Bashkimit Evropian, Sonjog, që u takua me shumicën e kabinetit qeveritar. Edhe italiani Orlando u shfaq kogja interesuar për takime ta. Por edhe britaniku Nicholas Abbott. Në qeveri, thonë se këto janë takime rutinore njoftuese. Por, se qëfar diskutohet në këto takime të para, Klan Kosova e pyeti ambasadorin e Maqedonisë Veriore, Shpresa Jusufi, e cila po ashtu i njoftoi qeveritarët e rinj. Takimet e para zakonisht në një qeveri të re janë njoftuese dhe bisedojnë për projekte ma konkrete, për iniciativa ma konkrete. Si pasaj, këto takime nuk janë të vështira për të realizuar. Nga ana e tyre interesim për një takim me vendin fqinj, pra nuk kisha kur far problemi për mi realizu takimet. Edhe ambasadorët, kur të vinë në Kosovë, në ditët e para njoftohen me një koqerët në takimet të ndërsjela.